Qo që ti duhet nxjerrësh qumshin. Ha? Qo që të thuj dopës ti duhet nxjerrësh qumshin tash. Okay, lopa drejto. Lopa drejto. Drejto lopa. Shko pa kandej. Lop. Drejto. Drejto. Bravo. E bukuru ku. Ku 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 ku. Hajde drejto. Drejto lopa. Ha. Bravo. Hajde. Hajde kurdana shtu. Drejto për mu. Drejto. Hajde. Hajde drejto. Që e të bë, bre? Vërtet je bë një lop me nerva. Kan, është me nerva? Po. Pse kështu? Nuk e di. Oh, baby. Shife sa mirë e mjel. Une. Ua, si i ku, frrr. A, në vo! A, në sy. Ja, ja, dhe vo. Hajde jepi dhe njerë. Kam qef me dy dur, ta ma kama nuk është të prit. është të lëvi shumë kama. Se duhet me drejtu u se kush ma ka vu këtu. Këtu është gabimi njëherë. Alo. Hey. Që, kjo doli? Oren. Qa pëndo? Ua, do dalje, ja. Du të më zdil. Du të më zdil, një sekundë. Që, djena, pëse zdil, A ta që ke dhitë? Edhe është vend dhe morim për lopën pasaj. Tash, shumë mirë. Ose le këtë tjera. Ua, shumë mirë ndaj. Ta që ishe shumë baltë. Këta di që menojnë, Mariana. Si? Di që menojnë. Po. A, edhe une si kisha qenë njëri edhe jo lo. A, e thot qenë të budali. S'pasën pun tjede. Qa janë të mbëm? Vazi për më, o e vengu, vengu da te. A, ka opcionin malore kjo? Lara. Shumë e lëngë shme, kjo. Sort. Apo, mora. Tri, po, fajb. Shtatë, tëtë, nëndë, djetë. Ni, dy,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A? Nuk lidhet ashtu se të godet? Jo, jo, e ka me, e ka për lunën, se ka, e se është për lopën. Aha. Se e po mirë lopën dhe kur ti tu... Po. Ajde këtu ti gjesi njërë. Jo, jo. Kena... Luna është pa ujë, pa si gjë, o, nëse je lirë. Hajde. Kush është Luna? Luna. I hodha unë Lunës parës. Kova e madhë është boshë. Kush është Luna? Kali. Kali. I musha kovën. Hajde shofim me. Kuj ka veni? Luna është këtu. Sa e... Unë nuk kam fjetë për sotë. Kanë zbrazë e se? Po se mbusha, gjë e parë që kam bëj, kam bush lunës dhe dhejeve, se ma dhe mbrosti nga plebërë. O, baby, i sekundë, o, vla, i sekundë. Ja mushe, po e kështë bërë gjithë pisliqe. E ka bërë pis. Dhe zbraza, dhe se do të pasër. E do hakë. Kam të bërë prapë, prapë, po jam mbush, po sa jam mbusha? Je number one. Nëse je pa gjumë, i kërisi. Të po ta mbushesh prapë, njerë është vend parë rënditi. Jo, jo, o, habita, në shë këtë s'ka uaj. Një të shkipë. Lore, e ke mbusha ju e kogë, dhe ta ju e madha, veç duhet në pak ma shumë uj, ka. Po, po e marru në po, po pra të madhën kam zbrazu. E madhën që pisë. Ka mbush kopën e vogë, duhet ta ju kopën e madhe. Po mbush gjysë, po... Një, dy, tre, katër, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 I'm okay for now. Jo, po them që se do të dyhet një të ngopë, që që kena pas bu? Ti e pas e mbush shumë. E ma gjinu për 5 minuta. E pish. Qiko, bëja të citin që për rrjet shumë, do n'kap këtë këtë para. Të mos pëngoj dorën të atën. Prit, hop. E mjeni më lopën për 5 metri, një të kërta. Gjelas për mu. Mos të me bëjmë dhe gjizë, Lara.